Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në ALPO Televizion. Sot është 14 marsi ose dita e verës, e cila është një fest pagane me origjinë të lashtë. Festimi kryet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merr jetë pikërisht sot. Ballokumi është gatimi tradicional që e karakterizon këtë fest, ndërsa në disa zona të Shqipërisë ndizen edhe zjarre. Dita e verës është një fest pagane me origjinë të lashtë. Festimi kryet në nderim të natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merr jetë pikërisht më 14 mars. Ballokumi është gatimi tradicional që e karakterizon këtë fest, ndërsa në disa zona të Shqipërisë ndizen edhe zjarre. Gjithashtu një detaj i kësaj feste është edhe vendosja në dorë e verores, një bizylik prej fijesh të bardhë dhe të kuq që lidhet me kyçin e dorës dhe që zgjidhet kur dëshihet dallandyshe e parë. Në disa krahina veroret varen në deg pemësh, kryesisht dafinash, që dallandyshet timarin e të sillin mbarësi. Ndonse kjo ditë vazhdon të ruhet dhe festohet në qytetin e Elbasanit, ajo është festë të gjithë shqiptarëve. Dita e verës ishte dita e fillimit të vitit sipas kalendarit shumë të lashtë të shqiptarëve, pra një ditë që kremtohej shumë shekuj para se të lindte Krishtërimi. Ajo kremtohej më 1 mars të kalendarit julian, ditën e parë të vitit të ri sipas kalendarit gregorian 14 mars. Gjatë punimeve për rehabilitimin e rrjetit të kaldrëmeve në pazarin historik të Gjirokastrës, ekspertët kanë rënë në gjurmët e një shtrese historike rrugësh, kaldrëmesh edhe kubesh që mund të çonin në një rivlerësim të historisë së pazarit. Arkeologu Neritan Ceka thotë se duhet lënë hapësirë për të zbuluar më shumë. Gjatë punimeve për rehabilitimin e rrjetit të kaldrëmeve në pazarin historik të Gjirokastrës, ekspertët kanë rënë në gjurmët e një shtrese historike rrugësh, kaldrëmesh dhe kubesh që mund të çonin në një rivlerësim të historisë së pazarit. Gjetet në thellësinë rreth 2.5 metra çuditërisht janë mbuluar sërish pa marrë zgjidhje datimi dhe pa u dhënë mundësi ekspozimi. Arkeologu Neritan Ceka thotë se befasit gjatë gërmimeve provojnë gojdhënat e përcjellat brez pas brezi për një sistem të sofistikuar kolektorësh e katakombesh nën pazar. Është një zbulim shumë interesant i lidhur me krijimin e një sistemi të ri të kanalizimeve në Gjirokastër. Zbulimi i një stere të veshur me llaç shamot, një teknikë e njohur që nga koha romake por që vazhdon edhe në mesjet, dhe pranë saj një kemer i fuqishëm, një kemer i madh që presupozon një shtëpi të para ndërtimit të pazarit, domthonë para kohës sundimit të Gjirokastrës nga Ali Pasha në fund të shekullit 18 dhe në fillim të shekullit 19, por dhe një sistem rruge që zhvillohet në mënyrë progresive pastaj, pasi është ndërtuar kompleksi i qafës pazarit, duket qartë kaldrëmi i vjetër, fillestar, dhe mbi të pastaj një sistem kanalizimi dhe sistemi i ri i ndërtuar më pas. Kështu që është ngrihen dy probleme, njëri që është nevoja për një studim të mëtejshëm se si ka funksionuar ky qytet i ngritur mbi shkëmbë. Problemi i ujit është problemi kryesor i çdo qyteti të lashtë dhe Gjirokastra e ka zgjidhur në mënyrën më interesante, më fenomenale, nuk është pra vetëm arkitektura, po mënyra se si funksiononte. Dhe e dyta se si duhet ruajtur ky sistem, si duhet studiuar më tej dhe kjo do fillojë me mbrojtjen e kësaj që ka dalë. Ka nevojë që të vinë arkeologët, të bëjnë ngërmimin e rregullt, pa penguar edhe tubacioni, i cili duhet devijohet patjetër, edhe që një pjesë e tij duhet evidentohet pastaj edhe për turistët që kalojnë nën këmbët e tyre dhe të shohin edhe gjithë historinë e kaldrëmeve të Gjirokastrës. Drejtoria e monumenteve mori vendimin për rihapjen e shtresave të zbuluara për të rivlerësuar situatën. Punimet për rehabilitimin e rrjetit të rrugëve e kanalizimeve në pazar pritet të përfundojnë në muajin tetor, por gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, dilemat dhe polemikat janë nga më të shumtat. Së fundmi, arkeologu Ceka e ka cilësuar këtë akt si një papërgjegjshmëri të Ministrisë së Kulturës që kishte për detyrë të kryente kontrollin e punimeve. Bizneset që operojnë në pjesën muzeale të qytetit thonë se ky sezon veror do të jetë i vështirë për ta, pasi balta e pluri janë prezente kudo në zonën historike. Kjo situatë do të krijojë jo vetëm vështirësi në kalim, por edhe do të ulë ndjeshëm numrin e vizitorëve. Bizneset që operojnë në pjesën muzeale të Gjirokastrës të vetmen stin që e shohin fitim prurse për të ardhurat e tyre kanë muajt e verës, por ky sezon veror do të jetë i vështirë për ta, pasi vjetu përballen me punimet. Në godina, si vjet do të jetë edhe më e vështirë, pasi punimet që po kryen në kaldrëm do të zgjasin gjatë gjithë periudhës së verës dhe për bizneset në zonën muzeale kjo do të thotë penalitet total. Balta e pluri janë prezent kudo në zonën historike.
Kjo situatë, thon ata, do të krijojë jo vetëm vështirësi në kalim, por do të ulë ndjeshëm edhe numrin e vizitorëve. Por për mua kjo punë është shumë, do zgjasë shumë dhe do të bëhet pengesë e madhe për të gjithë këta biznesmenët, e para dhe për turistët, sepse turisti nuk mund të kalojë në këtë pluhur, nuk mund duke shkuar makinat. Tani është dimër dhe ka një lagështi, por në maj, prive lartë do të ketë një gjë ster, duhet të vinë me kontragaz turistët këtu. Unë do të thoshja që biznesin, ne që operojmë këtu prej vitesh, për ne është pengesë. Është pengesë dhe vizitori e ka shumë të vështirë, sidomos ai që hapën e kandërëmet. Ata pak vizitorë që kanë filluar të vinë tani, se kemi 4 muaj që pothuajse s'kemi pasur lëvizje, si asnjëherë tjetër. Ata vizitorë që vinë këtu, ata nuk kanë ku, me ne që jemi këtu, vendas edhe mezi kalojmë rrugës, nuk e shoh që të punohet në këtë drejtim. Ne na ka penalizuar këto 2 vjet. Restaurimi i kaldrëmit në qendrën historike përveç këtyre problemeve të mëdha po krijon polemika jo vetëm tek qytetarët e thjeshtë, por dhe tek specialistët dhe arkeologët, të cilët e shohin këtë ndërhyrje si të nxituar dhe jo në parametrat e duhura për rindërtimin e kaldrëmit. Skepticizmi qëndron dhe në faktin se në Gjirokastër specialistët e gurit janë të paktë. Papunësia në Shqipëri u rrit me 0.1% në 3 mujorin e fundit të vitit të kaluar, teksa krimi i vendeve të punës në ekonomi është ngadalësuar ndjeshëm. Papunësia në Shqipëri u rrit me 0.1% në 3 mujorin e fundit të vitit të kaluar, teksa krimi i vendeve të punës në ekonomi është ngadalësuar ndjeshëm. Instituti i Statistikave raportoi se në fund të 2018-s shkalla zyrtare e papunësisë arriti në 12.3%, nga 12.2% që ishte në 3 mujorin më parë. Ky është 3 mujori i parë në 3 vite që shkalla e papunësisë shënon rritje, pasi nga fundi i vitit 2015 ky tregues ka ardhur vazhdimisht në rënje. Por çfarë ka ndodhur në tregun e punës? Të dhënat e Instat tregojnë se ekonomia nuk po prodhon më punësim. Në fakt, Instat përdor 2 metoda për të matur punësimin. E para është anketa e forcave të punës, e cila e mat punësimin përmes sondazheve që Instat kryen. Pra një kampioni familje është shpërndara në Shqipëri. Sipas kësaj ankete, në 3 muajt të fundit të vitit të kaluar, ekonomia shqiptare krijoi gjithsej vetëm 4.000 vende të reja pune, që përbën një nga ritmet më të ulta të rritjes së punësimit. Por metoda e dytë, ajo e të dhënave administrative, jep një panoram edhe më të zymt se sa kjo. Sipas listë pagesave që bizneset dorëzojnë te tatimet, numri të punësuarve në ekonomi jo vetëm që nuk u rrit në 3 mujorin e katërt, por ra me 17.000 vet, ku ulja më e madhe është vënë re te të punësuarit në biznesin privat. Një pjesë e këtij efekti mund të jetë lidhur me mbylljen e lojrave të fatit, por shkaku kryesor për rritjen e papunësisë duket pafuqia e ekonomisë për të krijuar vende të reja pune, një tendencë e nisur që në fillim të vitit të kaluar, i cili në terma të punësimit rezulton më i dobti në 4 vite. Lodrat me plastik, por edhe pellush shpesh janë kthyer në një shqetësim për prindrit. Përmbajtja toksike e tyre është përfolur së tepërmi në vendet europiane, por është një alarm që prek edhe vendin ton. Mjekët toksikolog thonë se kontrolli në dogana është i pari që minimizon riskun e përhapjes së lodrave me përmbajtje toksike në vendin ton. Lodrat me plastik, por edhe pellush janë kthyer shpesh në një shqetësim për prindrit. Përmbajtja toksike e tyre e përfolur së tepërmi në vendet europiane është një alarm që prek edhe vendin ton, por specialistë e Inspektoratit Shtetëror të Mbikëqyrjes së Tregut thonë se do të ketë një vëmendje më të lartë ndaj bizneseve që operojnë në fushën e tregtimit të lodrave për fëmijë, duke kërkuar edhe plotësimin e disa standardeve. Markimi CE i konformitetit dhe dokumentacioni tekniku të përfshin analiza dhe vlerësimi i riskeve janë ndër kushtet kryesore, po ashtu edhe paralajmërimet si mosha, kufizimet e tjerë duhet të jenë në gjuhën shqipe. Megjithatë, mjekët toksikolog thonë se kontrolli në dogana është i pari që minimizon riskun e përhapjes së lodrave me përmbajtje toksike në vendin ton, pasi nëse fëmijët bien në kontakt me to, dëmet shëndetësore nisin që nga irritimi i lëkurës e deri tek sistemi nervor. Në rastet e shfaqjes së të tilla shenjave, mjekët toksikolog thonë se duhet ndërprerë menjëherë kontakti me lodrat, ndërsa vetë prindrit thonë se mundohen të blejnë sa më pak lodra për fëmijët e tyre, për shkak të rrezikut të përmbajtjes së lëndëve toksike. Një ulëmtim i vitit 2018 nxori se 90% e lodrave në tregjet e Maqedonisë kanë përmbajtje toksike kancerogjene, ndërkohë që një njëjti shqetësim u ngrit në Britaninë e Madhe, por edhe në Francë. Këtë 14 mars, edhe pse me rreshje të pakta të shiut, natyra ka arritur të sjellë paksa ngjyra në jetën e qytetarëve të Gjirokastrës, por jo vetëm, edhe të turistëve që zgjedhin të vizitojnë qytetin.
Pjesa më e bukur e qytetit të Gurt mund të konsiderohet me plot kuptimin e fjalës rrugica poshtë Kalasar Xhiros, kjo rrugicë që të çon në kineman e qytetit. Këtë 14 mars, edhe pse merreshet pak të shiu, natyra ka arritur të sjellë paksa ngjyra në jetën e qytetarëve të Gjirokastrës, por jo vetëm, edhe të turistëve që zgjedhin të vizitojnë qytetin. Nada është në Gjirokastër prej 2 ditësh së bashku me bashkëshortin e saj dhe fëmijën e vogël vetëm pak muajsh. Ata kanë zgjedhur të vizitojnë për herë të parë jugun e Shqipërisë. Janë të mahnitur nga natyra, shtëpit, mikpritja e shqiptarëve dhe mbi të gjitha, shohin me vëmendje edhe asetet e tjera të vjera që ka Shqipëria jonë e vogël. Yeah, we're visiting the castle and we're going to go to the bazaar. Ne do të qëndrojmë disa ditë këtu. Jam e habitur, ka kaq shumë kulturë dhe histori, ka kaq shumë mikpritje sa do dëshironim të vizitonim gjithë vendin tuaj, shprehet Nada. Yeah, so we stayed here last night. Teksa natyra na ka falur kaq shumë të mira, dora e njeriut duhet të kujdeset më tepër për gjithçka. Të huajt mahniten me bukuritë e vendit tonë, ndërsa ne që i kemi nuk e dim vlerën e në shumë raste abuzojmë me gjithçka. Në një intervistë për radiostacioni Real FM dhe gazetarin grek, ministri i Greqisë i jashtëm Yorgos Katraugalos ka folur edhe për ecurinë e marrëdhënieve bilaterale me Shqipërinë. Vullneti ynë, ka thënë ai, është që ecuria dhe përmirësimi i çështjeve bilaterale përmes këtij përmirësimi të lirohet edhe rruga europiane për Shqipërinë. Në një intervistë për radiostacioni Real FM dhe gazetarin Nikos Haxhinikolau, ministri i grek i jashtëm Yorgos Katraugalos ka folur dhe për ecurinë e marrëdhënieve bilaterale me Shqipërinë. Gjatë bisedës, gazetari është referuar në dialogun e mëparshëm mes dy dikastereve, si dhe në deklaratat nxitëse në vijim të palës shqiptare, duke pyetur nëse këto episode kanë bllokuar procedurat dhe si konkretisht po ecin negociatat për zonën ekskluzive ekonomike në detin jon. Ministri grek është përgjigjur se vonesat vijnë për shkak të rrazirave në Shqipëri, por edhe për mungesën e përgjigjeve për minoritetin grek. Është e drejtë vërejtja përsa i përket vonesës në negociata, ka arsye ne padyshim që marrin parasysh trazirat politike në vendin fqinj, ndërkohë që duhet të marrin dhe përgjigje për çështjet e parashtruara dhe madhore të minoritetit grek. Konkretisht, janë 2 ligje që referohen në të drejtat përkatëse, ligji për mbrojtjen e pasurisë së palëvizshme në bregun e Imarës, si dhe ligji i përcaktimit të identitetit, që ofron mundësinë e deklarimit si minoritar në procesin e regjistrimit. Janë dhënë disa përgjigje nga pala shqiptare, në një farë mënyrë mund të them se kanë rifilluar diskutimet, por është akoma tepër herët të parashikojmë rezultatin. Megjithatë, theksoi sërish se vullneti ynë është ecuria dhe përmirësimi i çështjeve bilaterale, e përmes këtij përmirësimi të lirohet edhe rruga europiane për Shqipërinë. Në lidhje me deklaratat e mëparshme të qeverisë greke, përfshirë dhe ato të ish-ministrit Nikos Kocias për vijën bregdetare dhe zonën ekskluzive ekonomike, ministri Yorgos Katraugalos ka deklaruar se zgjerimi i vijës bregdetare dhe përcaktimi i zonës ekskluzive ekonomike është ndër prioritetet e kryeministrit Tsipras. Madje zgjerimi i vijës bregdetare përfshihet në projektin e përcaktimit të zonës ekskluzive ekonomike me Shqipërinë, Italinë dhe Egjiptin. Ky i fundit nëse realizohen negociatat e duhura. Bëhet fjalë për një vendim politik që sipas kryeministrit do të mbyllet me miratimin e legjislaturës përkatëse. Ministri i jashtëm i Greqisë gjithsesi nuk ka përcaktuar afatin kohor të negociatave për paketën e çështjeve me Shqipërinë, që sipas tij janë në varësi të plotë të vendimeve për paktin detar, por ka theksuar se përbën një prioritet për Greqinë dhe jo thjesht deklarata impresionuese kalimtare. Të nderuar teleshikues, kemi mbritur në fund të këtij edicioni. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.